foste dentro no Monte Nano com a Jota, por baixo, que eu vi. Të është kukore, po, në përgjithë. Tash dhe kemi fillu që 2 ditë në kukore. Jam sot zbashku me Ministrin e Bujqësis, Zotin Stavireci, gjithashtu me Kryetarin e Lipjanit, këtu, për të uruar në emër të qeverisë e Republikës e Kosovës, të gjithë bujqit kosovarë për sezonën e korjeshirjeve, edhe si vjetë është një rekord në rendimentet e grurit në Republikën e Kosovës, unë i uroj gjithë qytetarët e Kosovës, bujqit kosovarë, për këtë sukses. Adil, Adil! Është me vërtet knatësi që zbashku me kryeministrin, kryetarin e komunës dhe gjithë të tjerët në veçanti me këta fermerë të vyshëm në aktivitetet tona tashmë tradicionale, të shohim përparimet e fermerëve tanë nga viti në vit, të shohim një punë të mirë e cila është nisur në vjeshtën e vitit kaluar dhe tash jemi në fazën e të korrave. Edhe ky vit, sigur se viti i kaluar, krahasuar me shtetet e regionit, ne jemi në një avantazh përsa i takon rendimenteve, po ashtu si që dini si përfaqet janë rritur, pra në vjeshtën e vitit kaluar janë mbjellur edhe 6.000 hektarë të rinj me këtë kulturë të rëndësishme. Ne kemi kryer obligimet tona, kemi ekzekutuar pagesat për rreth 9.000 fermer të vendit tonë. Falenderoj kryeministrin Fashi dhe ministrin Stavileci që kanë gjetë kohë me dame bujqt të ditë nxehta. Ne bujqt jemi të kënaqur me rendiment këtë vit. Është vit për mos më harru, them, një kohë gjatë të fermert. Nëse do një pyetje në lidhje me DBP-a, kam përlajmëru se nëse nuk ka zgjedhje presidenciale. Po, flasim tash për jora, ka për parti, hajde, ka dënë mi. Nale! Nale!